përshëndetje. Ky është emisioni Shoqëria në Fokus. Natyrshëm një çift bëhet nën dhe baba me lindjen e një fëmie, por ata zgjedhin të bëjnë prindër duke investuar mirë në rritjen dhe edukimin e këtij fëmie me pasurinë, energjinë dhe kohën e tyre. Pra prindërimi është sfidë dhe edukimi është lëvizje nga errësira në dritë e dijeve të fëmijëve tan. Për të qenë fëmijëtan të suksesshëm duhet i modelojmë me sjelljet tona dhe vetëm atëherë do të arrijnë suksesin për mbledhjes, mungesa e lëvizjes pra aktivitetit fizik si dhe çrregullimi i shijes, që si edhe çrregullimi në ushqyerje, janë shkaqet kryesore të dëmave në shëndet dhe në inteligjencën e fëmijëve të sotëm. Çdo të hëng, të mërkur dhe të premte, shoqëria në fokus, vetëm në Radio 1. Për shëndetje mi së dashur, jemi këtu në valet e radio një 93.2 MHz uroj që të keni kaluar një fundjavë avisa më të këndshme Gjithashtu shu dhe një javë të këndshme e tila është për para Plot me produktivitet dhe pozitivitet Këtë të hënë, si gjitha të hënë tjetër, jemi me Brikenon Për shëndetje Brikena Për shëndetje dhe juve Të falem dirë të dashur që ke ardhur në studio me këshillat e tua Le themi me këto këshilat vleshme për prindrit Por edhe për mësuesi dhe psikologët e tjerë Në fakt, edukimin e fëmijëve apo jo bricken Po, është e vërtetë, nga që kemi qenë duke folur gjatë gjithë, gjithë kësaj kohe për ndërtimin e konceptit vetvetes, edhe është goxha koncepti i cili ndikon uh, qoftë pozitivisht apo negativisht në ndërtimin e karakterit të fëmijës, prandaj e pash të udhës që ti përfshim edhe këtë, ta përfshim edhe këtë informacion uh, të shkurtër rreth këtyre tre komponentëve që përbëjnë konceptin e vetvetes ose konceptin vetjak. I pari për ta nisur uh, sipas radhës është imazhi vetjak, uh, i cili uh, ka të bëjë me çfarë ne shikojmë në pasyrë për veten tonë, pra se si ne shikojmë veten në pasyrë, gjatësia, pesha, paraqitja, stili e të tjera. Pra të gjitha këto përbëjnë atë që ne do ta quajmë edhe ndryshe imazhi trupor dhe pa dyshim që kjo ndikohet pra fillon që herët, pra që në momentet e para të fëmiris fillon dhe ndërtohet kjo imajh i vetjak i cili ndikohet shumë nga gjinia, pa dyshim, ndikohet shumë nga shoqëria, nga gjdoj që që e fëmijën e në vogull, dhe fillon dhe ndryshon pasaj me, me ardhin e pubertetit, apo me ndryshime trupore, sepse njëri ju nuk mbetet më uh, ashtu siç është, kemi ndryshime në ulje apo në ngritje të peshës apo të tjera si këto, të cilat bëjnë që të ketë atë influencën e vet tek imazhi vetjak që ne kemi për për veten tonë. Imazhi vetjak pra ka të bëjë se si ne e shohim veten dhe ndër të tjera përfshin edhe cilësitë tona, paraqitja pra, zakonet, këta këtu futemi tashmë tek një tek një e, mënyrë tjetër se si ne shikojmë vetëm përveç asaj që ne shikoni në pasyrë të projektuar për sa i përket paraqitjes apo imazhit trupor, shikojmë edhe që ne e, kemi ndërtuar një imazh për veten duke pasur parasysh dhe zakonet. Pra gjithmonë kur njerëzit na pyesin çfarë pëlqen ose çfarë bën ose çfarë çfarë duhet apo çfarë nuk duhet dhe neve e pasqyrojmë këtë nëpërmjet këtyre besimeve pra që neve kemi, e, zakonet apo personalitetin që neve e kemi trashëguar edhe një pjesë nga prindrit Pra është e domosdoshme që ne ta kuptojmë këtë koncept për të kuptuar se si do ta ndryshojmë në të ardhmen ose çfarë faktorësh ndikojnë në ndryshimin e këtij imazhi, pra në ndryshimin e imazhit vetjak. Dhe po ashtu, po themi që edhe imazhi vetjak ka të bëjë me atë se si të tjerët na shohin ne. Pra jo vetëm se si e unë e shoh veten time, se padyshim jemi qenë sociale dhe jemi në gjithmonë në bashkëveprim me qenë të tjera dhe njerëzore dhe pra ky imazh vetja ka të bëjë se si ti erdh na shohin ne dhe çfarë mendojnë ata se shohin tek ne Pra, kjo është ajo që neve na intereson për të kuptuar dhe shpeshherë na intereson shumë momenti kur dikush na thotë diçfarë mendon tjetri për ty, diçfarë ka thënë ai për ty ose ajo për ty, sepse e, kemi besim që ai na ka dhënë një realitet në fund të fundit se se si na ka parë për sa i përket qoftë paraqitjes, qoftë personalitetit apo zakoneve që neve i kemi përcjell tek të tjerët. Tani këto se çka thënë ai për ty, ç'kemi thënë ne për ju, i kemi pak në shqiptarët që është pjesë po. Është e vërtetë atë se kur janë vërtetë edhe kritika, pastaj janë pozitive për karakterin e personalitetit. Dhe kjo pastaj ka të bëjë me vetë personin se si i merr. Nëse dikush është i hapur dhe është pozitiv, i merr me sportivitet dhe i ndryshon ato gjëra negative që ka dëgjuar, po dikush tjetër që do ta flasim edhe pak më vonë që ka një të ndërtuar një imazh vetjak ose një vete ideale, një imazh ideal për veten dhe nuk pranon pjesët negative, pastaj ngrihen problematika, kemi problematika në sjellje, ka problematika të ndryshme dhe këto pastaj sjellin atë stresin, uh, ankthin e gjëra të tjera që kanë që ndodhin në jetë për arsye të imazheve të gabuara që ngrem për veten ton. Pra, të gjitha aspektet e personalitetit dhe të paraqitjes influencojnë imazhin vetjak, që do të thotë, që neve na vlerësojnë dhe ne vlerësojmë vetveten në në në, në raste të tilla, duke duke pasur parasysh imazhin, paraqitjen, stilin dhe popularitetin që neve marrim ose kemi gjatë gjithë kohës. Dhe jo pa qëllim, rrjetet sociale sot funksionojnë në, në ndoshta jo në dobi ose në dëm, po në funksion të të kësaj gjëje, pra imazhin vetjak që secili nga ne e ngren, duke përdorur pra këto rrjete sociale për mirë apo për keq qofshin ne po i vlerësojmë tani si janë, por që kjo funksionon në këtë mënyrë që çdo kush prej nesh ne uh, uh, do të jetë i rëndësishëm, do të jetë i dukur mirë, do të jetë i perceptuar mirë në sytë të tjerëve. Por para se të kalojmë te të, të tjerët, ne ata që do ta vlerësojmë veten dhe nëse neve na duket vetja mirë, pa dyshim do të marrim presim që të kemi edhe vlerësime pozitive, por nëse kemi një perceptim pozitiv për veten. Pra neve na duket vetë ja mirë, jemi të paraqitshëm, vishemi mirë, pasqyrojmë gjithmonë zakone pozitive ose gjëra të tilla që na që mendojmë se na pasqyrojnë mirë tek të tjerët, por nga ana tjetër ë uh, si është jemi du, duke zhgënjur veten dhe nuk jemi duke projektuar atë në veten ton reale por ideale, atëherë do të do të kemi kritika, do të kemi zhgënjime, do të kemi edhe komente negative dhe pastaj fillon ajo pjesa e ndërhyrjes nga nga ana jon. O do ti mirpresim atë që tham pak para apo do ti uh, do ti shmangemi, do të konfrontohemi me dikë tjetër e jam e sigurt që njerëzit në kanë incidente të tilla plot. Pra Për shumicën e njerëzve imazhi vetjak nuk është pra imazhi ideal i vetes. Te këtë duhet ta theksojmë, imazhi vetjak është ajo që neve shohim në vetveten tonë, qoftë nga pasqyra apo nga karakteristikat e personalitetit që neve përmbajmë dhe duhet kemi parasysh që këtë imazh e influencon dhe vetbesimi. Pra, në momentin që neve folëm për imazhin vetjak, padyshim që vetbesimi, qoftë i, i madh apo i vogël që ne kemi në në karakteristikat tona, në veten tonë dhe në aftësitë tona, ndikon tek uh, imazhi që neve ndërtojmë për veten. Pra, po themi që vetbesimi është influencë, është influencuar nga imazhi vetjak dhe anasjelltas imazhi vetjak influencohet nga vetbesimi. Pra, nëse neve kemi një imazh vetjak pozitiv, pra nëse neve unë e quaj veten time ë uh, që vishë mirë, e perceptoj veten time diku në mënyrën më të mirë të mundshme, atëherë kam dhe një vetbesim të lartë. Dhe nga ana tjetër anasjelltas tam, vetbesimi i lartë më jep mua një imazh ë uh, personal një imazh vetjak pozitiv. Por nëse e shohim që imazhi vetjak, uh, imazhi vetjak, pra çfarë un jam, uh, nuk nuk uh, un nuk e pëlqej imazhin vetjak, por ta kap me një me një shembull të tillë. Nuk e pëlqej imazhin vetjak, atëherë edhe vetbesimi im do të bie pra nëse unë nuk pëlqej në klasë me të tjerat, sidomos jo në klasë me veten time gjithmonë, po kur jam në një në një vend pune ku të tjerët vishën më mirë se unë, ku të tjerët të kanë mundësi dhe domethënë gjatë muhabeteve, gjatë bisedave që bëj me kolegët, ata shpenzojnë shumë për pushimet verore, ata shpenzojnë shumë për të veshur, për për domethënë janë janë dorë dhe normalisht këtë e pasqyrojnë edhe nëpërmjet veshjes së tyre në zgjedhjet që ata bëjnë e të tjera si këto dhe unë këto nuk i kam arritur, atëherë kjo bën që unë të kem një një vetbesim të ulët. Dhe detyrimisht vetbesimi i ulët do më adopsoj akoma dhe më shumë imazhin e vetes që un kam. Prandaj duhet kemi parasysh që duhet jemi të vërtet në atë që bëjmë duhet jemi të vërtet në atë që besojmë. Sepse jo kjo gjithmonë që themi është uh, e, e dobishme pra. Edhe pse e sjellim si shembull dhe themi që vetbesimi influencohet shumë nga nga mënyra se si ne e perceptojmë veten apo nga ajo që neve na na na, na përshkruajnë të tjerët, atëherë duhet të jemi të qartë që të tjerët, këta të tjerë janë ajo mas njerëzish që neve na intereson apo është ajo masë që neve duhet ta duhet ta shpërfillim, po themi, sepse jo të gjithë njerëzit që na vlerësojnë janë të dobishëm. ë uh, duke futur këtu dhe paragjykimet edhe diskriminimet e të gjitha me radhë. Prandaj duhet të jemi shumë të kujdesshëm nga, nga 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 cilët ose nga cila palë neve vlerësohemi dhe pastaj duke e parë se si ndikon kjo tek uh, vetvetja jon, tek imazhi, imazhi vetjak uh, që neve kemi ndërtuar deri tani. Pra ne duhet jemi të kujdeshëm edhe me fëmijët tanë, sepse kjo temë përderisa thamë që imazhin vetjak ndërtohet që në fëmijërinë e hershme, duhet jemi të, të kujdeshëm të ndërtojmë imazhin vetjak sa më pozitiv të fëmijët, duke imësuar atyre edhe këto pjesë, që shiko se qëfar ti projekton në, në shoqëri, jep këtë lloj perceptimi, po ju ky lloj perceptimi është gjithmonë i saktë. Dhe për më tepër që neve kemi fëmijë të cilët uh, janë të janë të shoqëruar edhe me uh, në, do të them po themi fëmijët tan, fëmijët e muslimanë mund të jenë në shoqëri të cilët uh, kanë uh, ngrenë shumë pikpyetje në fakt dhe janë uh, ndoshta të paraqykuar pse ti nuk, nuk shoqërohesh. Por jo vetëm, të gjithë fëmijët në fakt janë përpara këtyre dilemave të sepse ne gjithmonë prindi kërkon një titër për shumë paraqykon lidhje me shoqërimin dhe mund mund të ketë kërkesa për një shoqërim tjetër përveç atij që ai ka realisht. Po, po të pjesa të kjo, dhe thënë, ka hapsira më shumë. E, problemi jonë që që neve, e, që shëqëria jonë është paksa e limituar, dhe ndoshta kur thua ti që gjdo prind kërkon shëqërinë më të mirë jo, për fëmijën e ti. Jo, unë nga eksperitet e mija më simë dhënjës të sigurojnë, dhe me thënë, si veçanërish kur fillojnë këto shkollat në veçarit e të mesme, vëse, asë njërë prindi nuk është i knajqër me shëqërinë e kërkon gjithmonë më mirë. Më mirë, mirë dakor, kjo është e vërtetë. Është e vërtetë. në lidhje me me vizualizimin e jetës ose me me të menduar pra me si do ja bëjmë si do ja asme... bëjmë që mos të kemi kontradikte dhe mos të kemi një hapësirë goxhë madhe midis uh, imazhit vetjak që fëmia pasuron dhe asaj që vjen më mbrapa koncepti tjetër është imazhi ideal sepse çdo njeri prej nesh po të jepë mundësia jam e sigurt që po ta kthente kohën mbrapa do, do do donim të bënim gjëra ndryshe dhe do krijonim këtë koncept pra çfarë do donim ne të ishim në të vërtetë dhe nuk mund ta realizojmë dot Atëherë do dorim ta bënim, nëse do kishim mundësi ta kishim kohën kohë Kështu që këtë nuk e arrim dot. Edhe fillojnë kontradiktat midis imazhit vetjak dhe imazhit ideal që ne vendrem që kemi për veten. Pra un dua të kem një shkollë, dua të kem një universitet Vete sepse mjë. kam kapacitetin pa aq sa për fillim. Jo, në kod të zot me kam ja 3-4 fakultete, po që. Jo, dua të kem një shkollë, ta menaxhoj një shkollë, po themi. Dua të kem Aha. ta menaxhoj një shkollë, pse jo dhe një universitet të, të bëhem dekane. Am pak kët. Am pak kët nuk e arri dot. Dhe dhe jam një mësuese e thjeshtë e, thjesht, e Fillores, po themi ë, kontradiktat për ta kuptuar dhe dëgjuesit sa më mirë, kontradiktat që lindin midis vetes, uh, imazhit vetjak dhe imazhit ideal. ideal. Pra, idealja ime do ishte që unë të isha një drejtoresh apo një dekanë diku, të kisha gradat, të kisha publikuar disa kërkime shkencore me radh, të kisha edhe doktoraturën, pse jo? Duke pasur parasysh që kam uh, e ë e e mendoj veten time si shumë të aftë, do të thënë kam këtë imazhin ideal që un jam e, mbi të tjerët e të tjera me radhë. Dhe në fakt, në fakt në jetën e përditshme unë thjesht jam një mësuese filloreje, jo, um, njëri, që kam mbaruar një, një shkollë jo të thjeshtë. Ne meritojmë me këtë dim, ne jo gjithmonë përputhemi dot me aftësitë tona. Jo, që, ideja, por ideja është ideja është sh... gjithmonë më, lart, sa më lart që ne jemi, ti më rani. Tani çfarë dua të them me këtë? Dua të them me këtë që duhet të që duat jemi shumë të kujdesshëm dhe të kontrollojmë shpesh herë ve, jo veten reale, se sa veten ideale, ideale. <laughs> që të mos largohemi shumë me këtë veten ideale nga vetja reale, sepse duke u larguar shumë dhe duke pasur një hapësi është shumë të madhe në mes, bëhet e mundur edhe kontradikta, bëhet e mundur dhe angthi dhe depresioni dhe stresi dhe të gjitha që mund të lindin nga konflikti që kryon, dhe me të konflikti që kryon kjo hapsir, kjo, kjo hapsir e madhe në mes të dyja këtyre këtyre koncepteve. Pra, nëse unë, pra nëse koncepti im, imazhi im vetjak është shumë afër imazhit tim ideal, atëherë unë do të ecën jetë për kjo, të kjo është e vërtetuar, sepse ato mund të hesin bashkë të dyja me plus e minusa të vogla, por nuk krijojnë konflikte dhe kjo është për për ta pasur parasysh edhe tek fëmijët, që mos të, të japim fëmijëve më shumë se ç'dua, më shumë më shumë se ç'duhet, po themi. Dhe jo kur kemi një fëmijë i cili ka një kapacitet të caktuar dhe gjithmonë pastaj e kemi përmendur në emisionet e kaluara, duke i thënë më i miri, më i bukur, më i shkasti dhe është më i, më i ngasti faktikisht. <coughs> Yeah. <laughs> apo më i zgjuari kur nuk është më i zgjuar as është është ky problemi në, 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 të pak egoiste ke pjesa vlerësimit të fëmijëve kështu që uh, nuk kemi reale po ndërkohë e dëmtojmë apo jo brike kjo pra është që neve nuk duhet të krijojmë një hapësirë shumë të madhe në mes këtyre të dyave pra te vetja atë që neve shikojmë te fëmia jon duhet ta shikojmë me objektivitet dhe jo me me subjektivitet pra duhet jemi realist në në të parit në të vlerësuarit e fëmijës ton në mënyrë që kur ti kërkojmë atë veten ideale fëmijës ta kërkojmë mos ia kërkojmë shumë, shumë larg nga vetja reale. Ta kërkojmë aty afër që ai të paktën të realizoj vetveten. Dhe ky është qëllimi i prindit që fëmia të shkojë, të realizojë, të tari, të arritë të realizojë potencialin intelektual. Pra të mos kemi një nxënës që nuk ka kapacitetet dhe nuk i ka aftësit për të nxënë, ashtu siç mund të nxënë një nxënës i 10-së, po themi, dhe ky është diku te te pesat e gjashtë, dhe ti kërkojmë të tani sot më jep 10-ën ti mua. Nuk mundet ky fëmi ti japi 10-ën. Por ama mund të na japi 7-ën, mund na japi 8-ën. Pra A, këtë po themi edhe për pa, për, për këtë pjesën. <laughs> e po duam gjithë, po nuk bën gjithë me 10 tani. Një, kjo, pa, është, kjo, e, kjo është Kjo është pra që duhet të kemi të këtë humor dhe e konkretizojmë me fakte reale, në fakt. Nuk mundemi, nuk mundemi sepse është është e ashtu siç e thamë në fillim të emisionit, ne kemi trashëguar diçka nga prindrit. Dhe kjo është mos e qartë dhe çdo kush e ka provuar në në kurriz ose me jetën edhe me eksperiencën e tij që dhe, ne do të shkojmë deri do të shkojmë në një pikë të caktuar, por nuk mund ta tejkalojmë atë sepse aq bagazh kemi dhe aq aftësi kemi. Normalisht janë dhe shanset që na e lejon shoqëria, pra sa shanse ka pas dikush ose sa mundsi ka pas dikush ta kapërcejë dha murin që i është vënë ose barrierën që i është vënë, Po gjithsesi është për të parë, domethënë një prind i mirë, një prind i cili ka lexuar dhe është informuar rreth këtyre koncepteve, duhet ta di mirë që midis vetes reale dhe midis vetes ideale nuk duhet të krijojë shumë hapësir, një hendek bosh sepse këtu do të kemi dhe pastaj juhet në kongruenca e cila lind si pasojë e largësisë së këtyre, do të ishte shumë katastrofale po themi për fëmijën sepse do t'i jepte do t'jepej do t'jepesh në shumë plaka të njëra ambës tjetër dhe kjo është shumë negative për fëmijën kur fëmia hyn në një ambient X, qoftë në kopër, qoftë në shkollë apo në një ambient tjetër dhe me një imazh ideal, po themi do shkoj dhe un do jap këtë, un jam kështu e un jam ashtu. Ne kur ballafaqohet na rezetin. i mami dhe ka shpejtin gjys kilometër në orë. Ë është është kjo që shuplaka që do i i të marrë pastaj kur ai të rritet do të jetë shumë të forta dhe do të ndikojnë direkte e vetbesimi, do të ndikojnë direkte e performanca, do të ndikojnë direkte te karakteri i tij dhe kjo është pjesa që neve duhet të prekupohemi sepse pasojat, pasojat që vijnë nga këto gjëra detyrimisht pastaj do ta shqetësojmë prindrit dhe do të çojnë pastaj në atë pjesën tjetër ku do krijo do kërkohet ndihma e specialistëve, ndihma e psikologëve, ndihma dhe këtu në Shqipëri fatkeqësisht nuk e kemi shumë të uh, instaluar këtë pjesën që është e nevojshme të kërkojmë edhe ndihmë të psikologut dhe nuk është turp dhe nuk është gabim, por gjithsesi lihen Jo, ka filluar që të që të jemi të konscient që sikur shkojmë te doktori kur kemi sëmundje fizike, ashtu që shkojmë te mjek te psikologu kur kemi Lidhemi fillim problemet me të menduar, më më pas besoj ka edhe faza, ka diskutim, por besoj që i jemi bërë koshient se çfarë funksioni ka. Se vitin më parë Brikern thua që te psikologu shkojnë të çmendurit, jo, te psikiatri shkojnë të çmendurit, jo, është tjetër nivel. E prandaj pra është për të ardhur keq që nuk vjen do të shërbimet janë në dispozicion, por nuk përdoren. Kjo është e keqja. Megjithatë, duke i paraprirë këtyre gjërave, prandaj themi, duhet i paraprim Roli i është i parandalojmë problemet para se ato të ndodhin, duke ndihmuar në duke ndihmuar në shpërndarjen e informacionit, duke ndihmuar prindit me këto informacione, tema të tilla që duke i praktikuar sadopak do, do ta shikojnë ndryshimin tek fëmia e tyre. Prandaj duhet jemi do të jemi sa më të realizueshëm tek vetja jon e cila duhet të ketë një përputhje mjaft të mirë me pra të realizohemi personalisht domethënë në disa fusha ku neve mund të japi maksimumin dhe duke pasur një përputhje të mirë midis vetes reale dhe vetes ideale. Pra nuk pra nuk do të ketë kundërshtime pra midis vetes reale dhe asaj e, që njerëzit duan të të jenë në ngjasim me me të tjerët. Pra duhet të kemi parasysh ashtu siç thamë ta vlerësojmë situatën, të vlerësojmë kush janë të tjerë që po na para gjykojnë apo po na vlerësojnë apo po na kërkojnë të ndryshojmë për hir të disa gjërave dhe sa të rëndësishëm janë ata në jetën tonë dhe jo të pretendojmë të bëhemi yje kinemaje kur thjesht si nuk kemi mundësi financiare as të blejmë rrobat të shtrenjta e shtrejnë, as të performojmë as të nuk kemi shansin në fund fundit të dalim para një kamere, jo më të arrijmë pra të bëhemi të tillë. Pra kjo është ajo që prindrit duhet të jenë të kujdesshëm, të mos kryoj një hendek të madhë me disë vetës reale të fëmijës së tyre dhe vetës uh, ideale pra. Mirë, bëjë kënë të falenderoj, në fakt uroj që letemi uh, dëgjusit tanë të jenë që këtë kudesu me këtë termë që ti sa për e përdojre, vetja ideale dhe që ti e shpjegove në mënyrë sa më konkrete lidhje ma të idealen që ne ndërtojmë, fëmijët të ndërtojmë për vetën dhe realiteti, sepse për bada këtë e dyafe si që të ti kërë një hendek edhe ka dhimbje A tjetër, nëse na bën edhe të kalojmë probleme psikologjike, do na duhet edhe të trajtojmë, duke qenë se ne mund ta formozojmë mirë që në fillim. Falenderoj Briken, edhe unë juve. Të uroj të hënë dhe javë të mbar, jo vetëm ty, po gjithë tan. të gjithë dëgjuesve tanë. Në çështë të dashur Elenë për programacionet e tjera të Radio 1, deri atëherë së bashku mirë djofshi. Përshëndetje. Kjo është emisioni Shoqëria në Fokus. Natyrshëm një çift bëhet nën dhe baba me lindjen e një fëmie, por ata zgjedhin të bëhen prindër duke investuar mirë në rritjen dhe edukimin e këtij fëmie me pasurinë, energjinë dhe kohën e tyre. Pra prindërimi është sfidë dhe edukimi është lëvizja nga errësira në dritën e dijeve të fëmijëve tan. Për të qenë fëmijët tan të suksesshëm, duhet i modelojmë me sjelljet tona dhe vetëm atëherë do të arrijnë suksesin. Për mbledhjes, mungesa e lëvizjes pra aktivitetit fizik, si dhe çrregullimi i shijes, që sjell si çrregullim në ushqyerje, janë shkaqet kryesore të dëmave në shëndet dhe në inteligjencën e fëmijëve të sotëm. Çdo të hënë, të mërkur dhe të premte, shoqëria në fokus, vetëm në Radio 1.